Këto momente në zonën e Karaburunit në Vlorë, por jo vetëm për të parë edhe nëse ka vatra të tjera të cilat mund të kenë shpërthyer me flak zjarri pikërisht në këtë zonë. Kam në një komunikim të drejtë për drejtë kolegun Armand Xhelili në këto momente nga Vlora. Armand, të përshëndes, si është situata me zjarret? Po, përshëndetje, në fakt në një teren të jetë vështirë dhe me kushte tepër të vështira ku temperaturat arrin pra në afër vatrës së zjarrit deri në 80 gradë Celsius, ende nuk është bërë mundur izolimi i flakëve të cilët prej 3 ditësh kanë pushtuar nga dishullën e Karaburunit. Në fakt janë djegur sipërfaqe të tëra pyesh, edhe pse forcat e agjencisë së zonave të mbrojtura që përmbrojtjes së dieshme kanë qenë pikërisht në vatrat e zjarrit për të bërë të mundur izolimin apo vënien në kontroll ka qenë e pamundur. Ngjesin e sotëm rreth orës 8:30 në ndihmë të forcave të zonave të mbrojtura kanë shkuar edhe 40 ushtarak nga poshnja e Beratit, por edhe nga Pasha Limani për të ardhur në ndihmë. Mjete rrethanore pasi ishte pamundur për të shkuar nga ajri, kjo për shkak të një defekti sikurse bën me dije dhe prefektura e Vlorës të helikopterit i cili duhet nisi nga Tirana që është çur për remont, është e pamundur izolimi në një kohë të shpejtë të vatrave të zjarrit. Janë djegur më shumë se 80 hektar, të paktën kështu janë burime ende zyrtare nga prefektura e Vlorës në gadyshën e Karaburunit, duke mos përmendur këtu edhe 120 hektar të cilët do dogjen disa ditë më parë në Dukat apo edhe në Kanin. Në këto momente që jemi duke folur, është forcat e ushtrisë, por edhe të zonave të mbrojtura janë duke pushuar, kjo për shkak të... Mirë, kemi këtë komunikim të drejtë për drejtë në këtë momente nga Vlora kolegun Armand Xhelili, i cili po na informon në lidhje me situatën që vijon atje që prej mbrëmjes së dieshme kryesisht në zonën e Karaburunit, por jo vetëm edhe në hapësira të tjera, në një teren të vështirë malor për të ndërhyrë ndërkohë edhe efektivët e zonave të mbrojtura, e kemi me telefon. Ndërkohë po Armand të dëgjojmë. Sikurse isha duke thënë era e cila po fryn në drejtimin e ri Perëndime ka bërë të pamundur që të vjenë në kontroll flakët nga forcat e ushtrisë apo edhe nga forcat e zonave të mbrojtura. Kjo për shkak të rrezikshmërisë së cilën paraqet ku flaka ka arritur deri në 3 metra duke djegur edhe pyje. Ajo që ka mësoj pikërisht nga emergjenca të cilën ndodhen në zonën e Karaburit, për me dhjetë se dhuria pritet që të nisi në orët e pasdites, ndoshta me qetësimin e erës, pasi kemi moment fizik ku era të kurse e përmenda prynë në veri për endin dhe rrezikon edhe jetës e tyre. Por që se si zjarri vjon të këtë terren, e djegur pjesë të tëra, nëse vazhdojnë e kinte të nëse era nuk të pushoj atër, rezikohet seriosisht parku i në gratë. Të falenderoj Armand për raportimin e drejtë për drejtë që patëm bashkë në këto momente në lidhjen me situatën e zjarëve.